Në këtë video do i flasim për gjatësinë e stringut, pra për funksionin lang, pra se si do përdoret ai. Pa më kohë, le të nisim të punojmë. Si fillim po deklaroj një string, një variabël të tipit string, dhe vlerat po e japim fikse. Do të thënë po i themi ky është një string. E, ajo është të gjejmë sa është gjatësia e këtij stringi, pra sa karaktere ka ky string. Për të gjetur numrin e karaktereve, ne do duhet të përdorim funksionin lang. Meqense numri i karaktereve është një numër i plot, atëherë do duhet që ne të deklarojmë një variabël në të tipit të plot, dhe me anë të funksionit të gjejmë gjatësinë e saj. Të gjetur gjatësinë e stringut, fillim fare vendoset emri i variablit, dhe në pas emri i funksionit që do duhet ta gjejë atë. Atëherë lang. Ajo është që ne ta afishojmë atë. Atëherë mund pa afishoj, thjesht momenti dhe në pas ta kthej në koment, këtë shikojmë. Dhe do doja ta zjas edhe pak më shumë ushtrimin. Atëherë doli 20. Okej, nëse do më duhet të bëja një manipulim të tillë, pra në anë të një caulli, do të pafishoj që gjatësia e stringut, dhe dua që pra stringu përkatës ta vendos brenda thonjzave dyshe. Atëherë për ta vendosur brenda thonjzave dyshe, do duhet që ju ta shoqëroni me këtë slashin dhe thonjzën, sepse nëse do ta lini pa këtë, ai thjesht do mbyllej pra këtu. Do ta njifte si fundin e thonjzës, ta njifte këtë karakter. Atëherë në momentin që vendos slash dhe karakterin e thonjzave dyshe, automatikisht ajo e injoron dhe e njeh thjesht si tip karakteri. Okej. Ndërkohë po mund ta zjas dhe them që ndërkohë këtu mund të vendosim edhe STR-n, dhe ndërkohë mund të vazhdoj dhe të them që slash thonjz dhe është gjatësia, këtu vendos nën, mund të zjas edhe me një pikë, po të dua, dhe po kaloj me slash në. Le të shikojmë. Ka shumë këto janë thjesht forma outputi që mund të shikoni. Pra, gjatësia e stringut, ky është një string, është vendosur brenda thonjzave dyshe dhe është insert. Pra shikoni format e outputit.